për intelektualin që lodhet e për piqet të shkruaj libra për Shqipërinë, për fatin dhe jetën e saj, për historinë e popullit ton, fishta bëhet sarkastik dhe e këshillon mikun e tij Dom Nocnikaj që kishte anagramin Nak Domonici, të heqë dorë nga kjo punë. Ti me gjas, Nak Domonici, zdinë si hecë nga djetë si cmiti, që po kapesh në breg me prala. E, zot një gjatë zot i jetën, pa shikoj e herë ku letën e jo ty ka me të kadzu, se që kadzi ti ke fitu, mjatë bukrën histori që ke shkryt për mbi Shqipni. Do në Shqipni më lumiku, historia është meteliku. Pse për tjetër, për këtë besë, veç si që ti zaval kres, veç si lan ti kryt gomarit të munu për fis shqiptarit. Këtu në Shqivnit gjatë zoti jetën, për valujt vag gjak u letën, shqilet shtek e skryhet hal, se kanë zanë shqiptarët atë kangë, aja qenit, pia qenit, edhe birë karadyzenit. Pra ne i sot, letrarë të shkret, posht, në fund janë lanë pështet, me i grusht mizan kulet, se me shkrime, stërholime, së mund jamushim me njën kuj, veç kot qesim pet lanuj. Po, a e din mërtunja tjeta, pse libra dhe gazeta, pse historie kanë garbnore, sot me sot ndërzo shqiptarit, së janë të e patun kur farzarit? Mos e diqë, du me t'kallzu, në paqëngeti me mligju. Eh, zoti lumë, për njërzit mbarë, tu zanë fil në babë në parë e dërmand mramin rënë e rënë, veç 300 dërhem menë, se ma te për supat da. Me ka shmen ta shmërla, a mund të mushen sa e sa koka që përlanë, ndoshta i ka toka, besa jo. Pse dhe ashtë në i kokë, s'il si dalin as gjashtë okë, jo se ma 300 dërhem që janë dhamë për njerëz me menë. Bre, e ma zi, kem punë të i shku, se këto menë vinë të upa, ku ka vinë krena të ushtu? O zoti i madhe që prej empirit shehe një tanë punë të njërit, a i menë lehtit bit e Adamit, me ndimu desh këtë robë skamit. Dhe ne i thot një ditë shënkollit, tu i kundrun për i këti troli, si e cëpuna rëzullimit, po bajseri për njerëzimit. Kesu i një herë në kokë, se ata vlazën janë mitok, e se sa shfort punë e lëmut, shoqi shoqit me janë zërë trut, unë kujtoj sa shtjetër sen, që su të zehet ven e ven, veç pësë ndava vetë pak men. Rëndej, u lutash mbi dhe, e me men nga rko një bar.